University organizoi ceremoninë e diplomimit për vitin 2022-2023 në një natë madhështore në Pallatin e Kongreseve. Rreth 1300 studentë të gjitha cikleve të studimit nisin rrugën e gjatë të profesionit me një pasaport të njohur kombëtarisht dhe ndërkombëtarisht, diplomën e Albania University. Në ceremoni morën pjesë pedagog, studentë ndër vitet e universitetit, miq dhe familjar të diplomuarve. Si përfaqësues i denjë figurës drejtuese akademike dhe shkencore të universitetit, rektori Albania University profesor dr. Pavlo Kongo uroi studentët për mbylljen me sukses të studimeve, por edhe për nisjen e rrugëtimit të ri në karrierën e tyre profesionale. Ju i shtojnë një armatë së madhe me mbi 20.000 të diplomuar në Albanian University. Kjo na bën ne një nga institucionet më të mëdha arsimore, jo publike në vendin tonë. Viti akademik 2022-2023 ka qenë një vit i suksesshëm për ne në të gjitha aspektet. Studentët e ekselencës fitues të medaljeve të arta shprehën mirënjohjen ndaj stafit akademik të Albania University për punën e palodhur ndër vite. Falenderoj gjithë stafin akademik të Albania University, në veçanti stafin e departamentit të farmacisë për gatishmërinë, për kushtimin dhe profesionalizmin e tyre kundrejt nesh. Sot është fillimi vërtet i rrugëtimit tonë. Është momenti që të fillojmë të zbatojmë ato që ne kemi mësuar. Dhe kemi mësuar nga më të mirë. Profesori asociuar dr. Jordan Daci, dekani Fakultetit të Shkencave Shoqërore në Albania University, përgëzoi studentët dhe u shpreh se ata janë promovuesit më të mëdhenj të universitetit. Suksesi juaj është krenaria jonë. Suksesi juaj është e ardhme e shoqërisë tonë. Kur të vini në jetë dihet tuaja, mos harroni asnjëherë vlerën bazë të njerëzimit. Duani dhe bëni për të tjerët gjithçka që do donin që të tjerët të donin dhe të bëni për ju. Për studentët me rezultate të shkëlqyera u shpërndan medalje të arta dhe certifikata të ekselencës sipas fakulteteve. Albania University diplomoi student në programet e studimit Bachelor, programit i integruar as stomatologji dhe farmaci, si dhe master i shkencave dhe master profesional.